me qenë se na keni lyp një live, që si sa po një live, një live, një live, kena hi për m'ja bo qefin, që se keni në një pyetje. Unë i me ba. Jo, s'është shqip, është koha shumë e mirë, edhe në Tiranë shumë nxehti, laksht, shumë lagështi. Edhe s'po vjen mirë. Briki drit dielli. Më shumë mirë ka thënë. Shef më lexon kështu. Mateo dhe dora e tij. Dhe dora e tij mbuluese. Edhe, edhe sa ditë do rrish në Tiranë, do rrim besoj deri dilës, pastaj dilën do nisemi për Kosovë se kemi një dasëm. Hajde bëjmë sy. Lexo çta, lexo, lexo, lexo. Mateo është më i miri dhe më i Jo, thjeshtë, jo, ja sa të lexoj. Mateo, edhe ky e din, lexo, lexo, lexo. Po po lexo, po. Beso, beso. Negro. Kujdes. Dhe mbyllim zemrën se e të bukur. Po shash. Vështirë që se i kam ndjek, ndjek, ndjek. E një për shpjegim? Për produktet? Hajde bëj kështu Mateo. Ja, më se s'ka për kë. Jo, faleminderit. Jo, po mirë. Faleminderit. Nal, përshëndetje nga Italia. Shpirtan. Shumë të mirë jeni dy. O majmuna. Okej, po vam buk. Mm, ju duam shumë, ju përshëndesim. Jo, dhe ju urojmë Love you edhe ju më të urojmë mirat e botës. Një ditë sa më të mirë me familje, me shëndet edhe ju priftë mbarë në çdo gjë. Ju dua. Zoti ju dhënë bereqet. Shumë. Zoti dhashtë bereqet, mos harroni. Hajde edhe një herë Zoti dhashtë bereqet. Zoti ju dhënë bereqet. Ky është Mateo.